Në fund të qershorit qëndroi në Bruxelles. Në fillim të korrikut në Paris, e këtë premte arriti kulmin e përfacimit të Kosovës. Kryeministri Abdulla Hoti e rinisi dialogun me Serbin, që u ndërpre për më shumë se një vit e gjysmë më parë. Kështu duke qenë për momentin lideri më i lartë institucional që i del përballë Serbit Aleksandar Vučić. Por kjo më shumë për faktin se presidenti Hashim Thaçi tani është pengi akt akuzës së propozuar nga prokurori specializuar, se sa nga komgulja kushtetuese e vet Hotit për ta ushtruar kompetencën si kryeministër. Që të dy ishin ftuar më 27 qershor në shtëpinë e bardhë, na që shije si finale amerikane dialogut, por rruga e presidentit u ndërpre nga lajmi i Hagës, e Hoti refuzoi të vazhdoj tutje. Por në fakt dialogu me shtetin sërb asnjëherë nuk ishte top prioritet i Hotit. Në vitin 2017, kur kishte synuar të marrë postin e kryeministrit, kandidati i LDK-s kishte prioritetet të tjera para negociatave me shtetin fqinj. Koalicioni ynë është i natyrshëm, është i njerëzve që kanë qasit njëtë për zgjidhjen e problemeve. Ne kemi një plan konkret për zhvillimin e Kosovës. Por postin e synuar 3 vjet më parë, Hoti arriti ta marrë këtë qershor pa kandiduar fare për shef ekzekutivi, fal një marrëveshje politike. Kësaj radhe me prioritet luftimin e pandemisë. Menaxhimin e pandemisë. Edhe sfida dytë do tjetë rimëkëmbja ekonomike. E është agenda ndërkombëtare në raport me Ballkanin Perëndimor, ajo që ja ka imponuar ekonomistit, që punën e parë me të cilën duhet të merret të jetë marrëveshja finale me Serbinë. Kjo ishte edhe arsye pse në ditën e parë të marrjes së postit i kishte shkuar në takim të parit të shtetit për të bashkërënduar pozicionet sa i përket këtij procesi. Por thoshte se rolin kryesor në këto negociata do ta barte vetë si shef qeverie. Ato çështja as nuk shtrohen. Kushtetuta është shumë e qartë në këtë drejtim. Derisa i pari i shtetit, fillimisht ishte më i rezervuar sa i përket protagonizmit. Ne nuk jemi në garë me njëri tjetrin, ne do ulemi bashkë përballë Serbisë. Në historinë 10 vjeçare të bisedimeve Serbi-Kosovë, Prishtina kishte disa struktura të dialogut, udhëheqës të bisedimeve teknike, shef të atyre politike, pastaj ekip shtetror, që më vonë shpall antikushtetues. Tash edhe vet Hoti po synon të ketë një ekip politik dhe një tjetër ekspertësh.